Ura mesit ndonë se pa ndërhyrje të premtuar, avion të jetë atrakcion veçanërisht për të rinjtë. Këtë të djelë të rinjtë e kishës Shënkolle, zgjodhën këtë destinacion, jo vetëm për pejsazhe që ofron, por edhe historinë që mbartë. Hera parë për mu, jam e Shkodës dhe më thanë, po kena bërë një ekskursion me të rinjtë e kishës dhe kena ardhur. Po, më pëlqen shumë, nuk isha kënë në herë më përfarë. Më pëlqen shumë si venë dhe, kom kënë oma, por më pëlqen shumë natyra, veni, gjelbrimi, po dhe për mulla, me uarë këtu sa ma shumë. Është diqa shumë rëndësishme, sepse mësojnë me shumë për Shkodrën, për marë turizmin, dhe është diqa ma mirë, dhe më thamë. Ura Mesit është këthyër dhe në një pik tërhetse për turistët e huaj, që përzjedhin të vizitojnë qytetin e Shkodrës. Për të huajt, arkitektura urës mbi lumin kjer është integruese, e gjitha me gurë të letuar dhe plaka gure, ndërsa pozitive, betet fakti që vitet e fundit janë edhe organizimet e ndryshme në shkolla apo institucionet të tjera të cilat frekuentojnë urën e mesit për të mësuar që herët me historinë e saj dhe të rinjtë.